mbrëma të dashur miq, e di që mezi prisni këtë të mërkur, që drejtohet sigurisht me mjeshtri nga mua, po edhe gëzim. Mi mbrëma. Gëzimi është legjitim. Sot regjizori jon ka ditëlindjen, Geri. Edhe në qinë Geri. Apo kanë shumë. Më qarë, kej të gëzoj, shtë kej të më qarë. Dakor të vla, po. Seminal pazar, këtu jemi fejkof. Në mund i regjizor këtu. Mire, ka Alban Dudush. Alban në urime dhe një. Shumë. Mire, kështë që ka di dinerë urime. Nese, urime, urime dhe misa ardhet. Vërtet, njarje shumë të më dhana kanë. Sa e rbi unë këto të ndodhin? Ne, po si. Sa e rogën ose. A? E ke fshehur gjithmonë tashi. Kë kam fshehur? Pse do ta fshehur? Rroga, mo rroga tash. Rroga është legale ore. E po. Legale, po si pas kam fshehur. E mo ç'të duhet ju sa marrë kë sa shprehë rëndom. Dhe çe ti sa marrun tash. U zbardh bani. U zbardh. Si u zbardh më? Po ky është akt i shëmtuar dhe kriminal more Xhef. Çfarë ishte më? Akt i shëmtuar dhe kriminal. E, po si mund të futen ata tek ajo e tatime dalin lista e parë. Do na mbyti tash do po ti e ke rrogën kaqe. Në privatësinë e tjetrit. Po ata që ka dinë lagja, po ti e ke rrogën kaqe dhe nuk je po ti. Hajde më. Ja, shikoj, shikoj si lajm Xhefri pastaj. Le ta komentojmë se ne do marrim qendrim në këtë rast. Një tjetër skandal ka ndodhur me publikimin e të dhënave personale të qindra mira qytetarëve. Në media qarkullon një dokument i cili mban emrat e mbi 637.000 personave të punësuar në sektorin privat dhe atë shtetëror. Në këtë tabel, tregohet emri dhe mbi emri i qytetarve, numri i kartës së identitetit, vendi ku ata punojnë dhe paga e tyre e deklaruar pranë sigurimeve shoqërore. Ondi, urgjentisht të gjendje në autorët dhe... Para drejtësisë. Para drejtësisë. Në spak. Spaku duhet filloj me njerë. Po qërë presin? Ja, pas, nuk ka... Po pse me të thënë, është me të thënë, është me të balë? Po është private, Allah, roga, që punë këti, sa i ka rogë, nikës e y psiloni. Qa është këmë abetë? Këtë mbaronë fare pasaj, s'ka, tu bë një Big Brother non-stop me kamera, këtu, s'ka nevojë të dishtë do gjë. Kishe lezet në Amerikë, më gori, të kushtë e pronari në zafë. Po, këmi në regullë, po ato të hidën dikur në një database. Qa qështë? Database. Në pasyrimi të dhënave. A, data. O pra, unë preventime propozoj. Mondi, i thuaj ati të api dëreqe. Të api dëreqe, Rama, është me pakta. është me pakta që mund të bëshë, Rama. Mondi, nesër në jesë mos të shikoj në punë. I thuaj, jej dëreqër. Zdo dhe të thosht e gjeva, thoi ma të rizdo. Jej dëreqër, thuaj. Ja që a bëri, ja. Kjo është veprimi i fundit kriminal që bëri Vučić në Tiranë, sa erdhi agentët ata. Ma ju asolli. Tave dhe kishte dalë dhe kishte ndalë këta të PD-s numër 1. Njësh, ja, ky. Njësh. Një nga profesorët një poli. Edi Rama duhet të mbajë përgjegjësi për këtë skandal të përmasave të jashtëzakonshme. Edi Rama do duhet t'jap sot dorëheqjen. Mere në telefon të ashtin se u bëm, ky doreqe, ne doreqe, t'japim doreqe. Po ja kërkoni shumë veta. A? Ku t'japim më para doreqe në? A? Po lete, pasaj marim veshën nga të tjerë. Po ju më së shoti problemi, duhet të në dhe, tani ka një akt, njeri ore, ka pak cipë në faqe... Edhe kemë do kaloj. A thua, sa mban? E tre ditë. Tre ditë, a bi pa. Të enja. Mirë, të enë pres për gjigje. Të enë dua reagim të mamë. Le e meri me këto bulla dhe që të në nërpa. A i radhë që kemi gjera më të më dha, e? Vajtë e mori, a i? Chelsea. A? Qar emocion djeva unë. Seriozishtë, unë sot e mora vesh, se si dhja. Po i bëra këta gazetarët e fejkofit, i bëra për një lek, i thash qatë i bëj që keni drejtor Xhefrin, se unë nuk shesh karkuar, i thash. Në më dhe mua ma anë është karkuar në shumë. Pa, si ure, nga i ka... Të marrë tjetër Chelsea në Tiranë. Po, të kryqytet i botës. Kryqytet i Pirinisë e botës, e kuptoni ju apo? Për vitin 2022. Albania and Tirana will be the place we will proud and will say yes. We must. We will be the capital before this amazing city, before this amazing capital. So, it's in your hands. It's a symbol of faith and the future. Thank you so much. Mr. Heria, congratulations. The stage is yours.
Thank you so much, Aqu, Taipeta, for a wonderful 2021, probably the most difficult. Pate që varet e shqimimit. Kush, po më falë, Jeffrey. Një qelësi hapë të brava dhe pëndës? Qelës kopilë. Qelës kopilë është aji? Po nuk e falë. Ua, tani më bajti më do më thënë, këta që kanë tentuar të hapin brava dhe pëndëja, do të kenë qelës e kopilë. Po më marë, si u hapë ka shumë. Po qelës e kopilë, bënë punë, Jeffrey. Ha? Të thanë. Po së këtë gjuar, e qelës e kopilë. Po shpreja një që e në kopil ti... Gjëfri, se nuk kam ditur, më shumë nga që dike merë vesh nga këto gjera. Qëfar ndërshimi ka 1.000 lekshi nga 10.000 lekshi? Ashtë më i vogël, më nërë. Ashtë më i vogël, ka një zero më pak. Shumë më ndovat e unë, për së është kështu. Si është? Nuk është kështu. Ja. Qa dalon një prerje letër 1.000 lekshi ka një prerje 10.000 lekshi? Është e njëta letër ka të një të mbojë. Besimi. Ti beson që kjo e dyta është 10 herë më me vlerë se sa jo e para. Besimi. Sepse si material në shqisoj. Besimi. Unë kam dy fëmi për shumë, vajzë dhe djallë. Po. Nuk ka rëndësi se është një vajzë një djallë. Po. Është besimi. Unë besoj që ata e në vajzë djallë. Po. Kjo është... Ha? Dhe më thënë, unë duhet të besoj që është 1.000 lekë, unë të këturoj, unë e di djeqë. Ti e të, po da, kam të 1.000 herë, është besimi, më Gjefri. Është besimi, o Gjefri. E po sa besim kam në 1.000 lekë? Ke 1.000 lekë në gjepë dhe beson se ke 1 milion. Është besimi? Besimi, pala e cikë në shumë. Se po të beson një që s'kishe gje, do ullë janë kohë. Si tha i kjo, rritë shmimi nafte, si tha mu kanë plasi për unë 10.000 lekë e të prapë. 10.000 lekë e të prapë. Është që është besimi? Beson, në vëmë. Po, po, po. Se e ke të juar atër e kjo kishim neve që do t'jesh me sytë 4, që të është neve? Api sytë 4, por nërma. Shë sa bukur kjo si po e pret vitin, dhe më thënë, ore, se te ti nuk ta pranën projektin. E ky pori këshu gati vetë në ti qosh projekte. Qartë. Se Tirana bën bum tani në 2022. Lera të ashtë. A? Lera. Do dhitet në lek Tirana. Sheshit më këmë. Do t'a kesh sheshit. Qa dë? Do t'a kesh sheshit lek. Jor, a. Lek më sheshit. Pa vare se si do t'a shikoj, se është qështje besimi. Besimi. Përshem, o është 10.000 lek, se ti s'ke besim, sule që fare e mere, kupta? Po, s'ke besim. Po, se besoj. Nuk është. Si a i që i tha, në fjallë që nesër është greva e këtyre të Ekurudhës. Po. është grevë, tha. Marëmë, dhe polici që po jeste në shinat e trenit. Edhe dëgjoj një, aje, pa ma po ata të ma fuzësh mua, se se di unë ta që është grevë. Edhe, është qështë e besimi. Po, po. Qështë e besimi e gjitha. Të gjojnë që kështë e Tiranës, gjojnë. Unë jam gjithë veshët dhe shqisat hapur për të dëgjuar nga ju, qa mund të bëjmë shumë. Dhe si kjo eksperiencë që është vetëm një shije e vogël, mund të këthejti një eksperiencë që mund ndryshoj jetën tuaj. E nëse ndryshon jetën tuaj, mund ndryshoj jetën e shkollës tuaj. Nëse ndryshon shkollën tuaj, mund ndryshoj qytetin tuaj. Nëse ndryshon qytetin tuaj, mund ndryshoj gjithë kombin tuaj. Është mbjell një farë. Ajo farë nëse uitet, bëhet një filiz. Ai filizi nëse kultivohet, bëhet një pemë. Po, edhe ajo pema pasjell, pastaj sjell frytë për të gjithë. Wow, wow, wow. As këtë se di një moj nëna e Shqipërisë çfarë bish rrit e ti. Si ka mundsi shqiptar është ky? Kaq i ditur, kaq i thellë. Si ka mundsi mor po ti edhe shuj farës vet një bim. Bëhet o kumë, do pak më shtetir, do ngrohë të si, po pasaj frutët i bëm për të tërë. Ashtu, e? Po lera, po lera. Po në gjopë se nuk e vadit. Thajt, më Gjefri, thajt. U, po, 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 e lea shu, thajt, sa i do ujnë në kokë, do të ashu se nuk e këtha kota i atje, ke parasysh. Regulove traktorin? Po. Ta është i bëjshurë në bëqës. Tani që ta kanë fjallën se ta ki bëjshurë në bëqës. Po. A shkeq me ti bëjshurë në bëqës? Po s'ke ujo një burim do t'a gjeshe ku. Po në regu bëjshurë në bëqës, pa do më thonë, a i do thoi që... Vadite. Bëj naftën. Je vëtë vëtë, po... Ta me kutu vadite bëqës. Se, më zotë si a i në Amerikë, Gjefri, a i në atë Los Angeles, ku ishte 55 vjeç, fije trupin, a i ja dedikoj të gjithka urinës time, tha. Kam 25 vjetë, tha, që pi urinën time, tha, dhe e lajem me urinën time. Pasro, to, është një, distilin. Bëj trup të bukur, Gjefri, shko të ka i të Amerikanje. Unë s'ka ma shumë. Media formulen. O, unë një në ditë e bërë. Gjefri. Ku më delë mua? Gjefri, të lutem.
Mos i bëj gjë të krijojnë mendim. Vetëm me tender nuk mund të kërkosh ndihmë. Të vetën, po duhet të pish ujë edhe kështu, edhe cilësore Gjefri. Ata provojnë. Ta provojnë një anar buni, të dashim kam edhe ca punë të tjera. Në janar do bëj një. Po sa kohë duhet të zgjasi terapia? Sa i do 25 vjetë pa të nërprerë? A ju, 25 vjetë, jo përshë. Një birë, një gjedo e pishë, do të androshë, dhe se edhe ashtu gjithmonë. Në një birë i tërmeqë. Se, velë. Dhe të njëti në ushqime dhe baklavata, ashtë, jo më shumë. Dhe pa të gjosh mua, se unë iki nesër. Për cilë Burazeri, tamponin atje, në Rina, së nga dërkë. Në Rina. Unë në Athinë. Në Rina, se në Rina. Mos harohet. Porosin time. Jo, në val diagnostik. Po, në val diagnostik, ku? U së vërtit këte, pa tjeshtë. Jo, në Rina, së është. O, në gjitha pikat e kalimit kufitar. 24 orë me i staf të shkëllqyër dhe tamponin me një rapid test për 15 minuta, 15 euro, PCR-ja 30 euro, merë për gjithën certifikuar në anglisht, shqip, një kosisht, qoqruar me kodin e siguris QR, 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 dhe nuk e pse të rëtlojsh, e njohur nga gjitha autoritetet doganore, pa dyshim, dhe nuk e pse të rëtlojsh ku, si dhe qfar. Zgjedhja me mirë, zgjedhja me mirë, Noval Diagnostik. Noval Diagnostik, që mbështet fake-off, e thot Gjefri. Që mbështet fake-off. Shkëputëm i për pak publicitet dhe rik takojmë i për sërë. Tani do janë shumë njërës që më ka shkëtu në kanardu mbi 8.000, 9.000 mesaje qëfar do bëhet me godinë në PD-së tonë. Do japësh drejtim tani? Kush do rria tje? E për e do ta studiojmë mirë. Po çfarë do studiojmë ato? Po pozicion për ditë, hiq brava, vendos prav, brava. Po ishim stofa von, ishim mbetur një dy javë, se ku do shitesh ti? Ha? Rita shitet. Mos them kush i ka futur tash, Rita. U, pse mos i themi këtin e Tigrit Tiranës që të hapim kështu një për brava. Po ne, çka kush është për brava? Jo të jo kurso ku pa Ajduto. Ë, Ajdut kresa duash. Që të mendon se u harruan ata Ajdut të Lezhës që vitin pula e Lope, çfarë vitin? Po, çfarë flet? Po në tras, masat i ka marrë Luli. Mos e dija që Luli... Se ti kujton se fjerë. Të qarta gjë strategjike ushtarake. Po, po me kamera gjithandej. Monitorim 24 orë. Kështu është vërtet? Monitorim. Po, Luli, ku i ke vendosur? Po. E nërë zërë, kamera. Ajte të vej mendja që ka kamera atë. Të vej të mendja, pa. Po, vetëm në banjë nuk do vendose kamera, besoj. Banjë është. Në banjë, s'ka kuptim. Është me kushtetutë. Se pësaj dali si këto të rogat të tregon të çdo gjë. Të tregon çka nxjerr, po jo. Jo, vetëm ajo, po u zbuluat ajo koni. Pastaj kur je muhabeti mbaroi filmin. Jo, jo, vetëm atje jo. Dhe muhabetet sekrete këta në banjë do vendi bëjnë. Po ti po, putë në banjë. Po adritja. Jo, jo, e kam vjen kontratat. Kto më po, sa do ashtu si kështu. Sepse më tha një shok, Gjefri ka mësuar atë thave që si goditi derën ashtu. Goditi derën a i PD-s, ashtu. E? A i mbështetë Siberishës. Po. Ku e kështë parë modelin? Në Ameri. A? Në Ameri. E kush? Oba. A? Oba. Shikoj, ma Gjefri, shikoj. A themi neve nga marin shëmbull shqiptare. For the end of the year, and I look forward to continuing this dialogue in the months ahead. Thank you very much, everybody. Good day. Po shumë mësojmë më shumë, më dhërë. Doni me. Pa mua më përqeo pasaj doktori. Qërë tha doktor? Nuk ka pol në bot. Nuk ka pol, thashë. Nuk ka brav në bot të që ndalon demokratët. Nuk ka brav. Nuk ka skenar. Nuk ka gjë në bot që mund të ndaloj njerëzit e lirë pa arritur qëllimet e tyre të drejta. Brava, është pengesë e madhe, ha? Ha? Është pengesë. Pengesë po më të këthet dhe në forës në madhe. Pasaj kështë bësha ka këj madhi. E, ka humorin e të. Kjetje, e. E di. Grata dhe në grata, e Mirama Grasot dhe ishën dhe bashën me Tomi dhe Gjeri. Video perle në TikTok dhe ironia me bravën. Thank you.
Ishte një prodhim këtu në studios Kryeministria e Republikës së Shqipërisë. Tani se të dëgjova dje në kohën që po flisje për Vučićin. Po. Por si duhet folur këtij Vučić apo Vučić? Shqipull. Po shqipull, as e bësh me lekut, lekuri, leku vjetër, lek. Tani Vučić apo Vučić? Vučić. A? Vučić. Vučić. Shkrihet që. Po se duhet tamam ose s'merr vesh, njerëzit ngatrohen. Dhe dërgova një lidhën. E dërgova. Me ka thënë që është Vučići, Vučići, e ke për dhe. Dhe çfarë është fjala e parë shqipe që do thot ai se do mësoj shqipe, jo. Normal. Ja, dëgjoj Linditën. Hajde Lindita. Presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi nga Tirana se do të mësoj shqip. Por cila është fjala e parë që duan shqiptarët që presidenti të mësoj? Ku e di, është merrem atë punë fare. Shohim tani edhe shikoj po lip burrin e diell rrip kokën me lajm me të. Do t'i sigurosh një fjalë shqip presidentit? Boje gjatë kët. Fjalë shqip të mësoj. Mësojmë Shqipëria. Të rroj Shqipëria sa malet, misit marë. Ne do t'i thejmë presidenti Vučić apo Vučić? Vučić mi, e ne e ka shumë. E dige flamurit, ata ta menojnë të që bone e dirama, ku luti komtarja jonë atje, e ne e shkrim flamurin shumë. Që qëndrimi majti qeveria jonë, ja kjo është e barabarta në njërzimin. Po janë kusuret tona, kusuret e poplët, jemi ne të pazotët. Ata du të ndjek, më du të ndjek. Cilën fjallë do mësojt pare nga një shqiptar? Shqipëri. Ta mësoj, ta di mirë. Do mësoj shqip apo shqip, për shembull? Shqip, shqip e standarde. Cila do tjetë fjallë e pare që do të mësoj? Nuk e kam dëgjuar, po jam pro bashkëpunimit rajonar, nuk jam kundër armisive të vjetra, jam pro misive të reja. Cilën fjalë sugjeronis që të mësoj? Paqja, harmoni. Të pranoj Kosovën të pavarur, shtetë shqiptar i pavarur. Këtë duhet të mësoj? Këtë duhet të mësoj. Po të shkojmë sa më mirë dy vendet, ja kjo është. Ta mësoj të fjalin. Ta mësoj që të shkojmë e te. Që të shqipën e s'ka vend me shkel tujer. Për tërki, po, për tërki. Dhe pje, po i tërki me maune, me... Po tani si do ta mësoj shqipën ai për tërki? Do thoj që do trektojmë qep, apo do trektojmë qep? Po t'ju më që zë qep, qep, që të thot e qep. Se këpë e dialektën e nuk e disës. Veriore. Ma mirë mësoj veriore se ne ka veriu anone i më shumë. A veriu anone i ka ne, ne ka jugus mësoj të dhe. Cilën fjallë do t'i sugjeroni që mësoj të pare? Po të mësoj dhe të shkënë dhe shkënë në Europë. Duhën gjithë të mësoj më Shqipë. Të gjithë e Europa të mësoj të Shqipë? Po, po. Cila, nga cila fjallë duhet të fillojnë? Shqipen. Nga haja. Cila fjallë? Do të thënë nga dua Shqiprin. A e ma shkara më ja. Ma shumë me. A e kriminel. A e tha se do mësoj Shqip. A e kriminel. Tani, cilën fjallë duhet mësoj të para në e? Do mësoj fjallën kriminel. A e është kriminel. A e është do të vizit. Bashme e diramën. Ai është treguar shumë pozitiv, do mësoj edhe gjuhën tonë. Po, unë po të përdreth qafën ty edhe po bëhem pozitiv, pasaj mbrapa. Ta shti ata kam planet e tyre. Ata mund të pësojnë edhe Shqip, edhe Anglisht, edhe Fërngisht, edhe ashtë. Por problemi është që neve duhet të jemi të bashkuar. Ne e kush? Me Kosovën. Shqipëria me Kosovën një dhe duhet të flasim drejt. Cilën fjallë do të parën do mësoj e? Cilën fjallë e parën? Non e vetë dhe mëson. Shqipë e Sërbi. Dhe e më atë ratë moti. Tani nga cila fjallë sugjeroni ju që ta njësë Shqipën? Nga menderja. Që do me thonë? Mender. Kaq mender, aq. Mender shqiptar. Do thot aji. Po, do thot aji. Fjallë e parë Shqip. Po, ne duhet t'ja kthejmë, apo? Pa tjetër duhet t'ja kthejmë, po me qarë monedhe. Si mi popull t'ja kthejmë monedhe fort. E kthejmë monedhe but. Me këtë qeveri që kemi. Me ndërë do mësoja i fjallën e parë? E, me ndërë. Ha? Me ndërë bëthë. Që tëra fjallën që të dhja ju, po si vuri me ndërë për para, në nëshë. Me ndërë do e dhe? Qa thua?
E duket dinjitoze Mamandja, ai shoku ngushti Edi Ramës apo? Po mirë do të shoh. Do më soja i Mender, do thot Mender, si ha fut kot fare. Jeffrey është shumë do ta shikojmë. A? Do ta shikojmë step by step. Po në rregull, ato do ça duash. Jo bëj un publicitet sa të sqaroj edhe. Po në rregull, urdhëro. S'dua të marrim më. Do të mundi se Mandi Beç. Nesër pyetje, çfarë kuptojnë shqiptarët me fjalën Mender? Mender teje, Mender kështu, Mender, çfarë do të thonë kjo? Faktikisht Mender. Ti jetosh Mender, do të thotë. Po ti jetosh Mender është tjetër gjë, Mender teje. Mender teje. Mender teje. Ky mua s'ma nxjego, Mender teje. Si s'ma nxjeloja? Po se siç ajo që ndodhi me mua me Klodin. Me Klodin këtu pra që na rregullon mikrofonat. E çfarë? Klodi? Që më vendosi më kështu dhe që i fërkova kokën on. Po, pa, e vlarë, bravo. Për mirë unë ishe. Po, mirë, mirë, për mirë ka këte. Po, një shëmbullim është dinjitos. E, bravo. Me ndër teje, Gjefri, ja një gazetar sa kej silet me teknikun. Shikoj që a i bënë. Tu anë dhe beqeli me ki. Shë anë dhe onë që anë shqyërës. Peki, başkan, bu önümüzdeki sürece baktığımızda, ay, bateria, önümüzdeki döneme baktığımızda, önümüzdeki dönene baktığımızda. Şevkin çiçeği leylak rengi oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman... Klodi, Epe. Burada özellikle Şevkin rengi ne? Dafor Klodi. Klodi, Epe. Sarısı fıstık yeşil. Hadi de njerë të vesh mikrofonu. Şevkin buradaki baktığımız zaman... Kurse tani do të ofroj një mënyrë tjetër se si mund të shërbet ushqimin restorante dhe doket, bum, se tani t'i di që jemi në një kohë të çmendur, apo ja? Normal. Gjithmonë çmendur, fantazia njerëzore, dilte ai Seferi që edhe të... Kripër, shu. Seferi, si ka? Kripe Floriri, e... Famsi, Seferi Turk. E mëja Afrikës, i... Turqisë, e Turk. Turqisë, e... Sefer Oglu, si ka? E mëne, se qëndë, e... që bëndat gatimin të rati. Syfeti, e më që me Flori, bërzol me Flori që ka 10.000 euro sa bifteku ose di. Shikoj tani të në Kroaci se çfarë. Metër dal më masharo dhe mua këtë se çatëri kam dashur by. A ngre brëzollën me Flori e nxjerr shufër? Jo, jo, jo. E nxjerr lek, monedh. E nxjerr monedh. Edhe me unë azu ose. Po e bën unë azu. Jo, që thotë kam dhier mua në unaz. Që të dorë si si. Kush e cilin nga organet tretës e bën këtë shpërndarjen e Florisë? Po, pastaj tëmthi, që bën atë shpërbërjen, lëngu i tëmthit. Bën shpërbërjen, e ndan Floririn nga... Do më që... Si betër, si që ishten me Malia i fabrika e pasurimit qymyrit, ndan të Baltën nga qymyri. Edhe po është. Edhe këtu në këtë mas, ndajet kjo qa gjuhet këtë, me Floririn. Edhe a dalim prap, a dalim prap nga njëta lavë, dhe po, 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 nga i lavë dalë. Po, po, nga lavë e qymyrit dalë. Këpëton, dhe delë ajo legu, po... Ta që më sërë këtë tjetër, në si e që kjo restoranti? Se a tham, ullin në tura, ko mbushe, oj... E, po mirë, pa, kjo është. Kurse kjo e restoranti... Që jo që e mbush, po dhe të të rëzor se mos të kare. Dale, si e... Gjy restorante në Kroaci, shëbejnë ushimi mbi trupin e gjeshur të femrave. Afrojnë qiko mondi, që atë qikojnë me? Po ku duke të gjeshë? Ja kam balu... Ja kam mulluar brëdzolla. Mondi... Kujdes me ato pirojnë, se ti i përdor pa kritere, se mos e çpon tjetër. A më e sa e bukur. Faleminderit për këtë peshish, për ditën e mërkurë. Mondi adresën Jeffrit për vitin e ri. Ja ma i mbaz vitin e ri. Po ti kur fillosh të rallosh që nga këpuzët e kësaj orë. Të rallojnë që kënjë. Mos e gatrosh nuk hajt njeriu. Po pasi edhe për sot të ndërruar. Po pasi të marrosh tavolinën, pasi të marrosh nga sipër. E kthen pasaj merr dhe nga mbrapa. Ka që edhe për sot të mërkur të nërruar minë që ju duar shumë me zi prisit të mërkurën tjetër. E di, dera tere miru papshim. Një natë bukur, nga unë dhe kolegu. Natë e mirë. Natë, natë.